حي على الفلاح. أبكي على شام الهوى بعيون مظلوم مناضل. وشتيتي كومونست سيريال إتسيلي أشتندر بوشتيتة ممي زورة ذم ديكتاتورة ذم ترورة شكان يوهر يرزي من دنيا أهلها واحمل مخارج والمداخل. هاي بوشتيت تاكويتان بوشتيتين أفيرونت إتسيلي كاسندوار بنو إسرائيل إتشي الله مضروار كثان برتات. إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعاً يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحي نساءهم إنه كان من المفسدين. متذرتيت فرعون إما الكوار إكاري تورمان ديان شم نتوك يوكا دوك ذات ياسا أشد بشم إمال ذا بانورة ذا چتتارة چيكا باسرنن بشتت أشد فيالة پر بنو إسرائيل إكا شتي پور ذا إكا ترتروار فمي تتير إكا پرير ذا مساكروار درسا غرات تتير إكا ترپروار ذا پشتروار. متذرتيت بثت الله إكا چين من المفسد سيدين غاتا تسلت كان بر فسات مال كان بر بر چاريه تماذن توقت ماضت الله عز وجل أصبح حوبا. سبحان الله سهرش بر سريتور ايا هستري غا كوه فرعون تديرت بشار اسيدي ذا باراتي غدافي ذا باراتي زين العابدين ذا باراتي مباركو ذا باراتي ميلوشي ذا باراتي انفير ذا تيتا ذا باراتي ذا باراتي ذا باراتي ذا شم تتير تتسلت نندوشتان نكين يوهم بار الله يمضروارين يه اي تبارك وتعالى اكان دورنتي ذا تشميان تا الله يمضروار دوك شيوار دني من اتمالت الله عز وجل. اللهم انه قد طال امد البلاء واشتدت بهم اللأواء ولا ناصر لهم إلا أنت ولا مغيث لهم إلا أنت ولا معين لهم إلا أنت يا ملك يا ملك يا الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركهم على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن سلك طريقهم واقتدى بهديهم إلى يوم الدين وبعد. فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم
وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلال. وبعد، فلن درويم الله أما ضرور تبارك وتعالى برتجفت ميرات متسلات أينك اندروار، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. أذا نسفر في چني ذمون دو هني تيت إن مراني نميت تتماضت الله ظنتيت ذبغتيت أتي نكدت يا أريني أن نكافيك دشي مسن نميت ذذنتي يا مأماض أتماضت الله عز وجل أشتك إسلام أشتك يدريت ذك نوري متسلن الله إما ضرور نيكن دريشوار زمرتونا përçka e lusim të madhin Allah që këtë nuri dhe këtë dritë ne forcojnë këtë zemra e të na qelikos neve në dinin e ti të ne bëjë të fort dhe stabil pranë qëfar dostuhie e cila fryen djathtas apo majtas në mënyrë që të jetojmë të përqëndruar dhe të vendosur dhe të përkushtuar ndaj fjales e Allahut Azza wa Jall për sa të jemi gjall deri në momentin e fundit e të dalemi faqebardh nga kjo bot e mbushur me padrejtësi, e mbushur me zullum, e mbushur me mizori, e mbushur me të liga dhe me të këqia, me gjak, derdhje dhe mizori në të gjitha format e mundshme. Dhe ate qka jemi duke e parë se të në katerant e botës është argument i qartë se pa drejtësia dhe mizoria, se shkelje të drejtave të njerëzve, se shtypje të dëbdve dhe të ligjve është ajo qka triumfon në këtë bot e që jep qartë me kuptuar se ligjet e Zotit në tokë janë devijuar dhe se e keqja ka triumfuar dhe se të mires ja kanë mundur dhe se rahati dhe qetësi në këtë dunja nuk ka andaj bilet e Allahu i madhruar të shpresojmë dhe për atë ditë dhe atë botë atje të punojmë dhe Allahun shumë të madhrojmë të bareke o të ala. Povlë zërë mësliman, drejtësia e vërtet është në Islam e për deri sa kë Islam po luftohet në katër anë, andaj edhe drejtësi mos prit në këtë dunja, por prit pa drejtësi dhe mizori, prit shkelje flagrante të drejtave të njerëzve dhe të gjitha mënyrat dhe metoda tjera të cilat janë anti-qillore dhe anti-logjike dhe anti-shpirtrore që bëhen ndaj njerëzve të ndryshëm në katër anët e botës. Vëllezër musliman, ne i jemi shumë falëndërues të madhit Allah i cili na ka mundësuar ta shijojmë këtë liri e që është pjesë e dinit të Allahut Azza wa Jall dhe qëllim final prej qëllimeve finale dhe esenciale për të cilat dhe me të cilat ka zbritur shëriati Allahut jo vetëm bi Muhammedin sallallahu aleyhi wasallem po edhe mbi dhe të këtë gjithë pejgambert e të madhit Allah Azza wa Jall që të gjithë e kanë pasur mision të tyre mes misionit të madh dhe emanet prej emanetit të madh sigurin dhe qetsin e njerëzve në këtë shënjat shëshri që kanë jetuar dhe në këtë tokë e cila imban këta njerëz mbi shpinën e saj. Vëllezër musliman, ne jemi sot të qetë dhe jemi të buar për ta madhruar Allahun Azza wa Jall
në këtë ditë të madhe, ditë gjumaje, e cila është festë dhe ditë e madhe në qilë, dhe është ditë e madhe në tokë, dhe është dita më e madhe e javës, dhe është dita të cilën Allahu e ka dalluar, të bareke o të ala mes ditëve të ti, ani pse krej ditët janë të Allahu të azzu e gjelë, por a i këtë ditë madhe ka dalluar dhe musliman të më një urdhër të veçant, i ka veçuar dhe i ka urdhruar që të bashkohen bashkë dhe të madhrojnë Allahun azzë u gjelë dhe të dëgjojnë këshila dhe ligjerata të ndryshme në mënyrë që të jenë sa më afër Allahut dhe sa më të lidhur me zveti dhe në mënyrë që të stimulohen dhe të forcohen për të quar emanetin në vend me të cilin janë ngarkuar. Ne në këtë xhami dhe në këtë tokë të Allahut, në këtë vend jemi të qetë dhe të sigurt me emrin e të madhë të Allah, pasi që Allahu ne ka sjellur këtë siguri dhe as kujt në këtë dynja nuk ja tremu mësyrin dhe as nuk ja kem frigen, pas Allahu të madhruar nga qjeli i shtatë atje lartë, mirë po jo kështu, kemi qenë para 14 vite dhe jo kështu, janë në këtë ditë të madhe të sodit, shumë vëllezër tanë në botë e në veçanti populli sirian, të cilet Allahu alem, se si gjenden në këtu qaste dhe në këtu momente, se sa e sa prej tyre nuk kanë pasur mundësi dhe nuk kanë mundësi ta fali namazin e gjumas, sepse armiku i përbetuar i Allahut në qiel dhe njerëzve në tokë nuk i lënë rëpë të Allahut me e falin namazin, nga se donë të qëroj i hesapet me ta. Ata njerëzve i popull vëllëzër musliman, jo të gjithë kanë mundësi me falë këtë gjuma dhe ma madhru Allahun azze o gjelë. Edhe ne kemi kaluar ditë kur ne kur nuk kemi mundur me falë gjuman, apo e kemi falur me një frigë shumë të madhe nga armiku i Allahut dhe nga armiku ynë, i cili nuk ka kursyar asnjë metod dhe asnjë mënyrë për ta shtypur krën ngritjen e popullit tok dhe për t'i edukuar në thojza njerëzit të cilët dojnë liri dhe dojnë të jetojnë të lirë. Edhe popullis sirian dojnë të jetojnë të lirë, që shkemi qefne të jetojnë të lirë. E liria është sen i madhë, është dhoratë madhë të madhë të Allah, është bazë fort të shëriatit të Allahut, azze o gjelë, ka thonë për i gamberi sallallahu, ta'ala alayhi wa sallam, men asbaha aminan fi sirbihi mu'afan fi badanihi lahu quta yawmihi fa ka'annama hizat lahu ad-dunya bihawafirha. Ai cili zgjohet në sabah, në mëngjes dhe është i sigurt në pragin e derës së tij dhe i shëndosh në trupin e tij dhe ka për atë ditë çka me hangër dhe me pi, atina i ka dhanë Allahut mira, si kurse me ja dhanë krej dynjan. Andaj, liria dhe sigurimi i pragut është punë e madhe, është parim i madhe dhe shtyl prej shtyllave të islamit që ja vleni e riu të sakrifikoj krej qka pasedan qoft edhe jetën e ti. Vëllëzër musliman, kjo liri është e privuar nga vëllëzërit tanë dhe popullis sirian nga një grupë alevit gjithësisht, nga një grup i njerëzve të partis bas komuniste, socialiste, e cila me tortura dhe dalavere ka ardhur në pushtet dhe nuk im shiran musliman të sënit, por dan të imbaj ata në thundra dhe në pushtetin e ti, që shi ka mbaj turgati që gjysëm shekulli e më shumë,
dënë të mbaje edhe mëtej, por ka ardhur koha kur njerëzit me u lirue nga ato diktatura dhe ato pushtete zullëmçare të cilat kanë ardhur si rezultat i largimit të njerëzve nga rrugat madhit Allah Azza wa Jall. E tani më pasi që njerëzit kanë filluar më të madhe në krejt botën, në veçantin botën arabe, t'i kthehen Kur'anit dhe t'i kthehen sunnetit dhe t'a përqafojnë islamin, ka zbritur Allahu i madhruar rahmet dhe mëshirë, dhe shtet pas shteti dhe pushtet pas pushteti është ka bjen me emrin e të madhit Allah Azza wa Jall. E ka ardhur kohë edhe të pushteti komunist sirian, i cili është ndër pushtetet më mizore dhe më diktatore dhe më terore që kanë johur njerëzimin ndonjëherë. Ai pushtet të kujton pushtetin e Firaunit, i cili ka sunduar Benu Israilit, e që Allahu i madhruar ka thonë për te: inna Firauna ala fil ardi wa ja'ala ahliha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahi nisa'ahum innahu kana min al mufsidin. Me të vërtet Firauni i mallkuar e ka rritur mendjen shumë në tokë, ju ka dogë vetja se është bë shumë i mall, dhe banorët dhe qytetarët që i ka pasur nën pushtet, e është fjala për Benu Israilit, i ka shtypur dhe i ka torturuar. Fëmijët e tyre i ka prerë dhe masakruar, ndërsa gratë e tyre i ka turpruar dhe poshtruar. Me të vërtet, pa thëtë Allahu, ai ka qenë minel mufsidin, nga ta të cilet kanë bërë fesat të madhë, kanë bërë përqarje të madhë në tokë të madhët Allah Azza wa Jall. Subhanallah, sa herë është përsëritur ajo histori nga kohë Firaunit deri te Bashar Esedi dhe para ti Gaddafi dhe para ti Zeinul Abidini dhe para ti Mubaraku dhe para ti Miloshi dhe para ti Enveri dhe Tito dhe para ti dhe para ti dhe para ti dhe shumë të tjerë të cilët ne ndoshta nuk i njohum, por Allah Allahu i madhruarin je, a i te bareke wa te ala, i kanë dorën e ti, dhe tashmë janë te Allahu i madhruar, duke shijuar dënimin e të madhit Allah Azza wa Jall. Pavle zërë musliman, ajo qka është duke bërë Bashar Esedi në Siri me popullin e ti, është tipike originale në gjashme me ate që ka bërë Firauni ndaj njerëzve të pafajshëm, vetëm e vetëm se ka mundur dhe ka pasur pushtet, por ka arruar se Allahu e ka pushtetin më të madhë, te bareke wa te ala. Edhe kë qafir dhe zulum qar harran se Allah Allahu është i madhë, të bareke o të ala, dhe me ndonë se ka mundësi me quar gjatë dhe me të jtë me i tërturuar njerëzit në atë formë dhe në atë mënyrë, qka është duke e bërë, qka nuk mon mend historia, qka është duke e bërë a i zullum qarë. Dhe vëzër musliman, e keqje të natë këqijave është se krejt këtu krime njërzore janë duke bërë në shekullin 21 dhe në prezencën e kombeve të bashkuara dhe të gjitha medjave anën banë botës, pra në syet katër anë të botës janë duke parë se qka është duke bërë a i zulum qarë dhe nuk del kush e me nali dhe me qit atën tok e me jathy e qafen ati zullum qari, por heshtin si kurse shikus të cilet heshtin dhe herëher braharisim duke shikuar ndo një ndeshje të boksit, duke u zhvilluar la ilahe illallah. Sa i lirë dhe sa i letë gjaku i muslimanve në këtë zaman dhe në këtë kohë zërë musliman, dhe mendoj dhe konsideroj se kombet e bashkuara kanë humbur
prestigjin e tyre dhe rolin e tyre që e kanë pasur për të ruajtur paqen e njerëzve Zotën edhe për atë janë themeluar dhe aq më tepër dhe aq më keq kur disa shtete të mëdha dalin dhe përkrahin haptazi krimin i cili është bërë është duke bërë ndaj popullatës duar thot e mësë që ditë një vlëzër musliman se shteti rus, slavo rus ka qenë dhe vazhdon të jetë injohur për krimet e ti për urrejtjen e ti ndaj muslimanve dhe historia nuk e ka harruar krimin e madhë që e ka bërë prindi dhe baba i tyre Stalini para 60 viteve ku hiq më pak se 5 milion musliman i ka torturuar mas sakruar dhe i ka zhdukur sepse ka qenë armik i përbetuar i muslimanve dhe ato masakra dhe urrejtje kundër islamit kanë vazhduar nga pushteti bolshevik dhe ajros deri në kohën e sodit kundër vëllezërve tan musliman çiçanez të cilët i ka shty për mënyrën më mizore me hekur dhe vazhdon edhe më tejti për krah torturat në Sirie, më heret në Libie, parasaj në Kosovë dhe në Serbin, në Bosne dhe kështu më radhë. Po vëllezër musliman, e hiq ma botë nuk është Kina, e cila gjithashtu ka vra dhe ka maltretuar musliman të shumë dhe vazhdon ta përkrah krimin, por u themi atyre dhe atyre dhe të gjithë të tjerëve si që ka thonë Allahu o tilkel e jemu në davilu habejnë nës dhe ato janë dit dhe ato janë faza dhe ato janë etapa të cilat ne i sili mes njerëzve sot e ke ditën tane e nesër on e kam ditën teme sot ju ini të mëdhej dhe të ngritur e nesër ne jemi të mëdhej dhe të ngritur historia si që thët populli është rotë silet her bie lartë dhe her bie posht la ilahe illallah gjithësësi vlen të ceket vëllëzër musliman edhe për kra e madhe e shijave të Iranit rafidive armiqve të përbetuar të sahabve armiqve të përbetuar të ehli sunnetit të cilet i përkrahin partin bas të siris me krejt potencialin të cilin e kanë për të qëndruar në pushtet dhe për të derdhur gjakun e muslimanve qka është edhe një argumenti qartë për ata që ende nuk e kanë kuptuar realitetin e shijave të Libanit dhe të Iranit se ata më të vërtet janë armiqt më të përbetuar të muslimanve anën ban botës dhe armiqësia e tyre që 1200 vite nuk kanë dërprer dhe nuk është ndalur dhe vazhdan edhe më të i të jetë prezente më të madhe e këtu dit e fundit është duke u sharuar në mënyrë të qartë poble zërë musliman dit e madhe, dit gjumaje, dit e dhimshme për ata vëllëzër dhe ato motra të cilet e presin këtë dit dhe gjdo dit dhe për gjdo dit që linë djeli me syën lat dhe varrosin me vjetra dhe me qindra bi dhe bi aty tyre dhe sa nana për gjdo dit mbetet pa e vlat dhe sa fëmiju për gjdo dit mbetet jetim dhe sa masakra shduke u bërë në ato vende la ilahe illallah që një vit që kaluan nga ajë revolucion i bekuar dhe i begat shumë mbi 10.000 të masakruar të vrarë dhe të prer pjesë absolute tyre gra dhe femi dhe pleq mbi 300.000 refugjat gjithandej ka kanë mundur me ik ndërsa ta që janë të burgosur dhe të plagosur numrin e tyre veç Allahu Azza o gjell edin po vëllëzër musliman e ne ju themi popullit sirian që ndroni dhe mësulluhatini se Allahu është me ju
se Allahu është me ju dhe se muslimant janë me ju dhe se me laqet e Allahut janë me ju dhe se Allahu ka me ju triumfu me emrin e tina te bareke wa ta'ala por ju ndëgjone dhe respektone Allahun wa atiu Allahe wa atiu wa atiu Allahe wa rasulehu wa la tenazahu fe tefshelu wa te dheberi hukum bashkohoni të gjithë unik se pa qenë të bashkuar dhe unik nuk vijen ndihma e të madhit Allah azze o gjel e ati zullum qari Allahu ka mi athyje qafel që shka thonë Allahu azze o gjel o la tahseben në Allah e gafilen amma ja amelu dhalimun إنما نؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار مسمن دني أيون يرز سالله وشت غافل سالله وشت فاكو يدسشم داي كريمة وچي إبين كريمنالت فور الله يكا ليجتتي الله يكا أرسينتي أرسيتتي أي إشتوين أتا ديرسة دايوت تبارك وتعالى ذكا ثان في غمبير صلى الله عليه وسلم إن الله ليملي للظالم حتى إذا أخذه لم يفلته الله واشتين ظلم چارن اعفات زن پور كور تمر ده تن دشکن نوكش پتن تد اذا كت شفر ده ظلم چار ده مزار دت فوندي تينا ده دتت پای هرجوهن ده فوندي شپیت پای وین مامرن اتماوت الله تبارك وتعالى پور مزر مسلمان نوه چنم بيت nga larg është që të bëjmë dua për ata musliman sepse është një plag e madhe në mesin e kësaj shoqërie dhe këti trupit të madhë të muslimanve e ne musliman që shka thanë pejgamberi alejhi selam jemi kel gjeset dhe luahidi si kurse një trup kur angazhohet një pjesë një trupi me ndon një plag apo ndon një bela krej trupi është i angazhuar dhe i preokupuar e ne jemi të vrar dhe të lënduar dhe të prekur në shpirt me atë që është duke përjetuar e i popull atje e të bojmë doa dhe të lusim Allahun azze o gjel që sa më shpejt Allahut ja u pezullaj atë zullum të madhe të qliraj ata njerë që që ka qliruar atë popujt me hershme gjithësisht popujt e tjerë musliman gjatë vitit të kaluar e fitoria është e afert me emrin Allahut azze o gjel Allahu i ndihmoft atyre vëllezërve musliman dhe çdo muslimanve kudo që jeni në botë ja Rabbel Alamin Allahu asjellt atyre lirin qysh na ka sjellur neve dhe popujve të tjerë ja Rabbel Alamin vëllezër musliman bini istighfar për vetveten tuaj familjet e juaja dhe për krejt musliman e mos e harroni vëllezërit e juaj në dua dhe në lutje e në veçantin pjesën e tretë të natës kur qëhëni me u falë dhe mundahëni me lutë Allahun me letë në sy për ata vlëzër dhe ato mëtra ato gra dhe ata fëmi por gjithashtë lutë në Allahun për vetë vetën ton dhe vendin ton që Allahu mos na pëzulloj këti liri po të naruaj këti liri dhe këtu të mirat të cilat Allahun a i ka dhanë E sa mbel është liria, e sa shtrejt është liria, la ilahe illallah. Estagfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina min kulli dhambin, fastagfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Realizoi studio produksioni Krenaria në Prishtinë. Allahu akbar fa